Tani, unë jam këtu edhe për të qartësuar për një problem, pyetjen shumë normale shtrojnë demokrate, po, pse Sali Berisha u angazhua tani dhe jo më parë, kam kërkuar dhe kërkoj prap të falur, që unë në vitin 2017, kur i kërkova pen kryetarit që t'jap dorëheqjen, sepse kjo i thash unë është humbja me turpshme që kemi pësuar në ndonjëherë. Tani i jep dorëheqjen. Jo, më tha, atëherë normalisht unë duhet hiqja dorë nga projekti, nga vendimi im, i largimit pa kthim dhe duhet i thosha tani do ketë garë. Ti si jep dorëheqjen, po unë do dalë nga me ty. Edhe nuk e bëra këte, po. Nuk e bëra këte. Tani, a ka lidhje kjo, si që duen të paraqesin, me masën që ka marrë ndaj meje departamenti shtetit, unë ja u them ju absolutisht jo. Dhe ju do ju shpjegoj qartësisht. Kur në mënyrë të papritur, të pa as një gjë të pa imagjinueshme, sekretari i shtetit Antony Blinken njoftoi në Twitterin e tij se më kishte shpallur grata. Unë pas 2 orësh i bëra një letër ku i them që kjo është një vepër e lobimit korruptiv të George Soros dhe Edi Rams. Dhe i them ato fjalë. Por, ndërkohë, mendova gjatë me vetën time. Cilën rrugë do të ndiqja? Kisha mundësi, kisha miq të shumë, më shumë se kush do tjetër, dhe të gjitha nivellet, në të dy partit, të kërkoja ndihmën e tyre për të heqë atë vendim. Jo, thash, nuk do t'a bëj. Nuk do i kërkoj as kujt mbi tokë ndihmë për një gjë për të cilën kur nuk ka njëri që mund të gjej një fakt, prov apo dokument. Pse do kërkoj ndihmë? Jo. Atëherë, më cenoj dinjetin tim, po. Edhe unë do t'a qoj një gjukatat shkelqësin e ti për shpifje. Kjo ma thjeshtoj të gjithë skemen mua. Kjo ishte një betej për dignitetin. Unë do të bëja atë absolutisht gjergjit në fundit jetësime, naturisht në rrugë ligjore. Së dyti, me qenë se unë, ky hap dhe kjo mas, përjashton të mundësi që unë të kërkoja ndihmë akum. Jo, s'kisha nevoj, në gjukatë. Dhe vendosa të bëj transparencën. Unë jam njëri që kam takuar me mira, qindra mira, politikan, deputet, zyrtar, biznismen, të gjitha llojeve. Kam bashkëpunuar me ta në gjitha fushat për Shqipërinë. Dhe natyrisht, të gjitha tyre, unë ju çova një notë shpjeguese se pse është marrë kjo mas ndaj meje, i cila ishte, që ta dini ju edhe e dini, rasti vetëm në botë që një njeri 8 vite pasi kishte dhënë dorëheqjen nga çdo funksion drejtues, që një njeri i cili s'ishte akuzuar kur nga një njeri apo institucion për korrupsion apo për procese publike apo për pengim gjykate. Unë s'kisha patur kur proces, fëmijët e mi s'kishin patur kur proces. Atëherë, dhe një njeri i cili ndëshkohet 2-3 javë pasi partia t'i humbet zgjedhjet. Atëherë, kjo ishte rast unik në botë. Dhe unë vendosa t'i qëndroj. Ai ishte një nga 2-3 njerëzit më të fuqishëm në botë, po dhe unë,
një besimtar i pathyeshëm identitetit njerëzor. Unë do mbroja identitetin njerëzor, identitetin tuaj. Pa. Gjatë gjithë karrierës time politike, unë kisha bërë gjithçka për një miqësi dhe bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kisha krijuar marrëdhëniet më të ngushta dhe këtë jam krenar se asnjë kom tjetër nuk ka bërë për lirinë e shqiptarëve, sovranitetin e tyre saç kanë bërë Shtetet e Bashkuara. Nuk vjen keq kur për kundrazi, mbetem një admirues i atij vendi. Por unë dalloj atë vend që në letrën e parë nga mafia George Sorosit